do të ketë heshtje zgjedhore nesër apo nesër, po. Ka heshtje? Do të thënë edhe sot orët që kanë mbetur janë për fushat. Po. Kështu beso. Pastaj të dielën shkojnë në kutitë e votimit. Si ka qenë dalja e emigrantëve? Ka informacione? Është më shumë apo emigrantët herën e kaluar un kam marr edhe një meqense do flisim për këtë temë, një informacion se si kanë votuar turqit që jetojnë në Shqipëri. Pra turqit që jetojnë këtu dhe janë 62% të tyre që kanë votuar Kilicdar Oglu. Pra opozite. Pas ka bërë dëm thirrja Ramës, si duket. Absolutisht. E thashun, i pas ka ndikuar negativisht. Është ters. 60, pra nëse gjej, sepse kam me fotografi. Pra këtu nëse mund fokusohet kamera. Këtu është në Kilicdar Oglu 60. 62.58% me 393 vota, Erdoğan me 32.48% me 204 vota, Sinan Oğan me 23 vota dhe Muharrem İnce me 8 vota. Se pas kanë marrë vesh që İnce nuk është në garë. Kjo prishi, sepse është votuar edhe atje për shisë vërtetë, edhe atje afërsisht 0.5%, pra sepse fletet e votimit kanë qenë të printuara në momentin që Inxhe u tërhoq dhe nuk kishte sens që të riprodhohen edhe. Po emigrantët në përgjithësi si votuan, që janë pak ndoshta më mendje hapur, lexojnë më shumë dhe kanë më shumë informacion. Në Gjermani kanë votuar pro Erdoğan, shumica, me sa kanë bërë kërkime, ndërsa në Amerikë 80% kanë votuar kundër Erdoğan. Pra turqit që jetojnë në Amerikë. Edhe kjo pastaj është për tu analizuar më vete. Pse mendon kjo në Gjermani? Çfarë është? Çfarë ka ndikuar? Në Gjermani në marrëdhëniet me ka marrëdhënie më të ngushta me Turqinë. Pra ne jemi dëshmitar se si edhe futbollisti Ozil, për shembull, që ishte shumë i famshëm dhe shumë i rëndësishëm për Turqinë, dolin krah të Gjermanisë. Dolin në krah të Erdoğan. Po pra, them për që ishte i rëndësishëm në Gjermani. Signifikon turqit e Gjermanisë. Pra, turqit që jetojnë në Gjermani. Dhe pas ka goditur në shenjë Erdoğan me strategjinë e tij. Taktikat tani disa gjëra ti mëson dhe pushteti, duke qëndruar u mëson pushteti se si edhe pastaj përfshi edhe këtë tek ne, domethënë që mos sigurisht mos mbetemi mbrapa.